Majoranca dhe opozita të mbledhur në Komisionin e Ligjeve për diskutimin dhe miratimin në parim të ndryshimeve të propozuara në rregulloren e kuvendit dështoi me sukses. Dy orë pas debatit mbi mënyrën dhe vendin ku duhen miratuar ndryshimet në rregullore. Është një lapsus, është një gabim në rastin më të mirë të konferencës së kryetarëve që ka sjellë si lënd pranë Komisionit të Ligjeve. Dhe të kaloj eventualisht, nëse dëshira është gjithmonë, ndjes më të afërt të Këshillit Mandatar të Rregullorit. Që i takon, kryetarit të kuvendit apo. Ju e dini shumë mirë bojkotin që i bën sesionit të Birtës dhe bllokuat punën në Këshillin e Mandateve dhe të Rregulloreve. Dhe përjedhori, konferenca e kryetarëve nisur nga kjo situatë, ka vendosur që shqyrtimin e propozimeve për ndryshimet e rregulloreve të kuvendit dhe përgatitjen e raportit për seancën plenare t'ia kaloj Komisionit të Ligjeve të Kuvendit. Deputetët votuan shtyrjen e diskutimeve në mbledhjen e radhës së Komisionit të Ligjeve për shkak të mosdakordësisë mes palëve. Propozimin e bëri ish kreu i komisionit, njëkohësisht ish ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj. Duke qenë se koha, me sa po kuptoj, është e limituar për shkak të faktit që do të ketë një konferencë kryetaresh në të njëjtën orë dhe ajo prevalon nga pikpamja e rëndësisë që ka, unë do t'ju sugjeroja që ta ndërpresim këtë seancë dhe të lëmë në një ditë tjetër gjatë kësaj jave apo në javën në vijim për ta diskutuar në parim këtë çështje. Por as kjo nuk kënaqi opozitën, e cila diskutimin kërkon ta bëjë në pozita të barabarta në sallën e Këshillit të Mandateve dhe Rregullores, ku pesë antar janë të majorancës dhe pesë të opozitës. Dhe është se jo, ta them vetë. Është provë që ne e kërkojmë, që ju nesër ta votoni në mënyrë jashtë siç e keni bërë. Po jo, mos si jeni bërë. E pra, ja kjo është. Po s'është qenë edhe votoni këtë Këshillin e Mandateve dhe Rregullores që kaluan. Kjo pavarësisht deklaratës së kreut të grupit parlamentar socialist Taulan Balla. Këto ndryshime nuk miratohen pa konsensusin e opozitës. Ne nuk do miratohen kur ndryshimet rregullore pa konsensusin e opozitës. Ndryshimet në nenin 118 u bën shkak i mburojës që opozita kërkon në Këshillin e Mandateve dhe Rregullores. Qëllimi i vetëm, synimi i vetëm që pse po organizoni komision të ligjeve në kundërshtim me rregullore është fakti se doni të fusni sot në rregullore të riktheni sot me ndryshimet e propozuar nga zotëria atje, të riktheni dhe njerë imunitetin e deputetit. Po, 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 ja, po, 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 ja, po, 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 fusti sot edhe njerë koracën imunitare për të mbrojtur deputetët nga djegja penale. Ka që tishtësht? Hiqe, ato propozime të transpozuara fjallë për fjallë nga kushtetuta në nene 118-119, të rinë si që janë, ose të shkruhen si që do të kërkonte Partia Demokratike. Shkruajeni si doni, ato nene i keni fletë bardhë dhe të miratohen. Parimisht, Komisioni vendosi ngritjen e një grupi pune me pjesëmarrës nga të gjitha partitë parlamentare, PS, PD, LSI, për të bërë ndryshimet e nevojshme në nenet përkatëse.